dashur debate këtu. Ne kemi filluar direkt diskutimin, kështu që prezantoj më një herë të ftuarit, megjithëse s'ka nevojë asnjëri për prezantim, por gjithsesi, janë dy pedagog, Ilir Zeiri edhe Rion Kristo. Vetëm se njëri në shtetror, në njëri në shtet, tjetri privat. Mirëseerdhë. Mirëmëngjes, mirëseerdhë. Faleminderit që sot jeni në program edhe shpresoj të jeni pak dritë mbi këto. Mbi këto shifrat e frikshme, moj. Jo, mos fokusohemi shumë te shifrat, megjithëse ne në fakt po diskutonim pikërisht për shifrat. Dhe zoti Zeiri po thoshte që sivjet janë 22.000 22.600 ose 22.800 që kemi sa aplikime. Aplikime pra, për shkollën e lartë, në të gjithë vendin. Pra, nxënës që kanë mbaruar shkollat e mesme dhe që aplikojnë për një të drejtë studimi, qoftë në shtet, qoftë në publik, sepse tashti aplikimi bëhet njësoj si për publikun, si për privatin, bëhet me ato formularet e famshëm, A2, A3, A4, kanë ato. Dhe kaq janë aplikimet, pastaj regjistrimet është tjetër mohabet. Është tjetër gjë, më kupton? Aplikimet janë kaq. Dhe e veçanta tjetër si vjet ka qenë edhe kjo që në degët e mësuesis në Tiranë, në Elbasan, në Shkodër, në Vlorë, në Gjirokastër etj. Është ngritur pak steka, do me thënë, mesatarja ka shkuar në 7. Okay. Dhe kjo ka penalizuar, është një nga arsyet që janë penalizuar një pjesë e universiteteve rajonale, në të cilat numri i atyre që janë regjistruar për mësuesi ka rënë, do më thënë, në mënyrë drastike. Për shumë po jap një shifër, si vjet. Shpet, si vjet. Ne kemi pasur në Elbasan, zakonisht kishim rreth 80-90 student në një kurs, si vjet janë 12. Po. Shumë. Dhe disa dek, për shumë, Gjirokastra, akoma më keq, dhe disa dek të tjerë, thonë që një nga arsyet është që është ngritur mesatarja. Po, e kuptoj. Po gjithsesi në total 22.000 rreth 800 aplikime. 22.600. Në krahasim me vjet. Vjet ishin sa aplikime? Vjet kanë qenë mbi 30.000, në mos gabojmë, okay. Dhe ajo që mbaj mëntun, nga fëmijët e mi 2010-a për shkakun 2010-2011-a kanë qenë gjithmonë mbi 44.000 student, 44.000 aplikime. Aplikime. Mos okay. Të harrojmë që nga këta 20.000, 10.000, 8.000 deri në 10.000 kanë ikur jashtë, studiojnë jashtë. Tashi mendoni, merreni me mend se sa mund të mbeten në tani Shqipëri. Kjo është pyetja, është gjë e mirë që ikin dhe studiojnë jashtë apo jo? Kaq shumë, gjithmonë edhe më shumë. Tani si ka të mirat e saj, ka edhe këqijat e saj. Problemi i parë që dua të diskutoj është çështja e mbylljes së shumë degëve që e nisi profesori, gati 40 degë universitare janë mbyllur. Unë e përkra atë çështjen e notës me mesatares mbi 7, sepse gjithë problemi që ka qenë në Shqipëri ka qenë që mësuesët po dilin shumë të dobët. Pra, si thua, pjesa më e papërgatitur e studentëve shkonte për mësuesi. Dhe me të drejtë, thot kolegu që është ulur, po për mua më mirë të kemi më pak mësues të sakt, sesa më shumë mësues të pasakt, në kuptimin që të bësh mësues kur ti s'ke mësuar dot gjatë gjithë jetës tënde, është pak e çuditshme. Por njeriu e do dhe përderisa gjen mundësinë për ta bërë e bën atë deg. Tani këtu ka më pyete për ata që ikin jashtë. Tani është gjë e mirë që një numër i konsiderueshëm njerëzve për 10.000 personash ikin jashtë, sepse këta do të marrin një arsim shumë më cilësor, kuptohet. Sepse do jenë një arsim brenda sistemeve shumë të konsoliduara, ndërkohë që ne jemi një sistem që ende nuk po gjejmë vetë apo. Jo, nuk po gjejmë akoma vetveten. Edhe investimet për arsimin në Shqipëri kuptohet janë shumë herë më të ulta se kudo në botë. Nga ana tjetër ka një problem, se po ikën AIKA. Dhe në momentin që ikën AIKA e studentëve, se ata që ikin janë studentët më të mirë, se nuk mund t'ikësh kot atje. Se do ikësh, do rishta kot, do argjosh lekët e prindërve, do kthehesh pa kohë postale prap. Problemi ishte që bie niveli arsimor në Shqipëri. Në Shqipëri, okay. Pra, ne nuk kemi, në xhiro nuk janë studentët më të mirë, pra nuk janë vërdall. Kan ikur. Dhe bie. Dhe kjo është reflektuar pasaj në gjithë sistemin. Okej, okay, tani ka një pyetje, po do ta përpiqemi të kthejmë përgjigje pas se kemi një material thjesht për një panoramë të degëve që janë mbyllur, të situatës nëpër universitete, por lidhur me këtë faktin që po një shumë student po shkojnë jashtë, ka folur dje edhe ministria e arsimit Lindita Nikolla, që tha nuk duhet parë si gjë e keqe, tha, që të gjitha qeverit kanë investuar, tha, që studentët të shkojnë dhe të shkollohen jashtë, një pjesë studentëve, të shkojnë dhe të arsimohen jashtë. Nuk duhet parë. Të gjitha qeverit. Ky nuk është problem, i qeverisë. Ky është problem i familjeve shqiptare. Ata që kanë mundësi. Të gjithë ne që jemi këtu do të kishim dëshirë që fëmijët tanë të studionin në një shkollë sa më të mirë. Sa më të mirë. Dhe këtë ne do të ndalon do. Do të ishte sa më e mirë shkolla. Pse duhet ikë fëmia jashtë? Jo, nuk bëhet dot këtu më e mirë shkolla, që kemi realistë, s'kemi traditë. Tash ja është një universitet që është krijuar në vitin 1400. Kjo pastaj na hedh po gjitha diskutimet. Se na bën pesimist, domethënë. Nëse ti mund të tregohesh edhe pragmatik,
sepse jo të gjithë fëmijët pjesa më e madhe paguajnë para. Lindin me predispozita të tilla që mund të përballojnë arsimin jashtë. Po, okay, po. Patjetër, patjetër. Nëse fëmia yt është i talentuar, është i zgjuar, ti ke mundësi financiare pse mos sa çosh, por jo të gjithë fëmijët në Shqipëri mund të shkojnë. Po. Ka të tjerë që abuzojnë edhe me që të themi edhe këtë tjetër, ka të tjerë që abuzojnë, shkojnë për shembull në vende siç është Italia për shembull. Austria, Italia. Jo, Italia të lejon që ti mund ta vazhdosh shkollën edhe 10 vjet, 12 vjet. Mund ta përsërisësh. Ndërkohë që ka shtete të tjera si Zvicra që nuk lejon ta bësh. Profesor, ta ndjekim materialin dhe rikthehemi në diskutim. Ka nisur dje viti ri akademik 2018-2019 për rreth 83.000 student në ciklin e parë. Ministri i Arsimit Lindita Nikolla deklaroi dje hapjen e 103 programeve të reja të studimit, 49 në profesional dhe 54 në bachelor. Do doja që të ndaja me ju edhe një debat në fakt që shpeshherë servire si një kritik, edhe për faktin që shumë student, shumë maturant çdo vite më shumë zgjedhin të studiojnë jashtë. Është ulur numri i studentëve. Unë nuk dua të përmend fjalën mbyllen, sepse që të mbyllet një program ligji parashej që në dy vitet një pasnjëshme mos të ken zero student. Viti ri akademik fillon edhe me 103 programe të reja të licencuara. Por ndërkash, janë rreth 10.000 student më pak edhe këtë vit në universitetet publike dhe private, pasi mijëra të rinj vendosën të largohen për të ndjekur studimet në universitetet jashtë Shqipërisë. Janë rreth 40 degë që mbyllen këtë vit për shkak të mosplotësimit të kuotave as me minimumin prej 10 studentësh. Kështu, Universiteti Luiz Gurakuqi në Shkodër numëron rreth 230 student më pak ose rreth 40% të kuotave që ka ky universitet. Vetëm 805 studentësh kuota e miratuar për Universitetin e Qerem Çabeni Gjirokastër për vitin akademik 2018-2019, por shifra e tyre që janë regjistruar nuk pritet të kalojë 300 student për të tre fakultetet. Edhe në Universitetin e Vlorës, këtë vit akademik ka më pak student se vitet e kaluara. Regjistrimet kanë qenë në kuotën 20% më pak. Nuk ka patur regjistrime në degët e shkencave eksakte dhe është treguar një interes i lartë për studime për infermier dhe fakultetin ekonomik. Ndërkohë në Korçë, në Universitetin Fas Tiljanoli, janë mbyllur tre programe studimi. Universiteti Aleksandër Mojsiu në Durrës, me rreth 2200 studentë të programeve bachelor, është i vetmi universitet i rrethëve që shpëton mbylljes së degëve. Më thonë vetëm Durrësi. Durrësi, le të themi që ka një rritje të numrit të studentëve këtë vit edhe i ka shpëtuar fenomenit të mbylljes së degëve. Pse? Pse? Sepse në tre këndshin fushkruj Durrës-Tiranë është rreth 35% e popullsisë. Atë është pjesa më e madhe. 35%, e di çdo më thon 35% e popullsisë. Nga 2 milionë është 1/3 e popullsisë. Dhe prandaj ka lever ditë shkoi ta bëj shkollën në Durrës për transportin, për ushqimin, për shpenzimet, për gjitha, se sa të shkoj ta zëm ku diun, në Elbasan, pse duhet të shkoj në Elbasan apo pse duhet të shkoj në Vlorë? Ose në Korçë. Ose kërkon në Tiranë, kurse kur ka Durrësin. Dhe mos harroni që Durrësi ka edhe juridikun, ka edhe degë të tjera që janë atraktive për, se është hapur pak më vonë, që janë atraktive për tregun. Që janë në tren, ka ekonomikun, ka infermierit, se infermierit janë plot sepse pjesa më e madhe për fat keq joshen për të shkuar në këto infermierit, se to mbarojmë ato dhe ikim Gjermani pas. Po. Po. Ky është një tjetër problem më vete. Pra, që ta shpjegoj me një fjalë këtë. Sa i thon, si ti ta marrësh pulën, ta rrisësh, ta ushqesh, ti bësh vaksina dhe në momentin që pula fillon të bëj vezë, tak ta merr Gjermani. Është djegje investimit shoqëror kjo. Po si ta pengojnë këtë pra, këtë po them unë. Po ka politika, po prandaj janë krijuar shtetet që të pengojnë gjëra që duhen penguar. Si ta pengojmë dhe të kuptojmë se çfarë ndodh. Për degët e mbyllura do ta them edhe atë, ka plot mënyra për ta penguar. Po të videt më pak në Shqipëri, rinë njerëzit tu. Po të ketë më shumë shpresë dhe më shumë dritë, rinë njerëzit tu, se kanë prindrit, kanë familjet, s'kam pse ikin në një vend që as e njohin, as e kuptojnë. Mirë, po kjo është pak më e përgjithshme. Po pse do shkosh ti në Gjermani në një vend ku ka aftësi, kur ti je këtu si kokra e mollës? Po ka të ardhurat, po, ka anën e kompetencës. Po pra, po ka të ardhurat, po edhe këtu me pak të ardhurat, se po të ishte kështu do ishin fikur gjithë komet e tjera, po vazhdojnë akoma të jetojnë. Tani marrim këtë çështjen e degëve. Shkurt. Ka disa degë të cilat nuk duhen mbyllur në mënyrë ultimative, do me thënë me qënë se s'ka numër studentësh. Ka interes që disa degë të Universitetit Gjirokastrës, pavarësisht se s'ka kërkes të madhe ose s'plotësohet një numër i caktuar studentësh, të mbahen hapur, sepse është një çështje që disa zona të largëta nga qendra e Shqipërisë duhet të kenë një, si thua, një gjallërim kulturor, gjallërim pedagogjik, që kthehet edhe një gjallërim ekonomik. Ti s'mund ta mbyllësh atë thjesht për arsye ekonomike. S'ka kërkesë. Kërkesën e nxit ti, duke përmes bursave, përmes ofertë, si thua, krijon ofertë. Dhe thua për shembull që në rast se ti studion për fizik në Shkodër,
un do ta paguaj un shkollën shteti. Pra ta paguan shteti shkollën. Pra ti përpiqesh stimulim, e kuptoj, një lloj politike stimulimi. Ka një stimulim. Dhe ka interesi kontar në disa raste. Dhe interesi arsimor është më i madh se sa interesi financiar. Po mirë, duhet shqetësohemi ne sepse ministri, jo një sekond ta mbaroj pyetjen të tërë. Nuk është automatike. Duhet shqetësohemi sepse janë rreth 40 deg të mbyllur apo kemi 103 programe të reja studimi, pra që do thotë 103. Mendoj që mendoj që juftoj dje noi Nikola. Që problemi është pak më kompleks se sa që tha miku dhe kolegu im ajo. Duhet t'i parashysh një gjë, po të lexosh prap statistikat, shifrat, i bie që vërtet janë mbyllur i bie që për çdo ne kemi mësues sot në treg, pra që kanë gjetur punë dhe që s'kanë gjetur punë, një mësues, nëse nuk gaboj, për 8 vjeçaren ishte një mësues për 13 fëmijë dhe për shkollën e mesme ishte një mësues për 17 fëmijë. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që numri atyre që kërkojnë një vend pune në të gjithë Shqipërinë, po them, është 5 herë më i lartë se sa numri që ofron tregu. Kjo do të thotë që tregu për momentin është i tengopur me mësues. Pra ne nuk vuajm nga mungesa e mësuesve. Jo. Ne vuajm sepse tregun e kemi mbytur me mësues. Pse ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur për shkak të miopisë që kanë treguar të gjitha qeveritë që nga viti 1990 e këtej, të cilat nuk janë marrë me modelin e shkollës shqiptare, nuk kanë ndërmarrë studime të tilla për të parë lëvizjen e brendshme të popullsisë, tendencat që ka shoqëria shqiptare dhe për të parë pastaj për të strukturuar programet në mënyrë të tillë që të mos mbes shkolla shqiptare, universiteti shqiptar me modelin e shkollës sovjetike. Ne kemi universitetet tona kanë akoma modelin e shkollës sovjetike. E di pse kanë modelin e shkollës sovjetike? Ta them unë. Unë kam mbaruar vetë histori filologji dhe në atë kohë modeli i shkollës sovjetike ishte ky, përgatiste mësues dhe edukator. Po të marr degën time, gjuhëletërsinë. Në asnjë vend të botës perëndimor nuk ka degë gjuhëletërsi, po ka lingua e filozofia. Gjuhë letërsia, po letërsia shkon me filozofinë, letërsia shkon me filozofinë bashkë. Okay. Gjuha ka studime të thelluara pastaj që mund të bësh ti për gjuhën. Kurse modeli apo histori, gjeografi apo biokimi, tani, apo fizik. Që ta kuptoj, ky është problemi më i madh që ka modeli jon i arsimit. Pra, modeli ynë i arsimit, modeli ynë i arsimit i universiteteve po? Nuk i përgjigjet tregut. Nuk i përgjigjet tregut aktual të punës. Aktual të punës. Okay. Për këtë arsye janë hapur, është vërtet ajo që tha ministria, që janë hapur disa degë. Ne për shkakun kemi hapur në Elbasan sekretari. Programe të reja studimore. Sekretari? Po, sekretari për kompanitë më dha dhe për shtetin. Degë është. Kjo i përshtatet, përputhet me pra, me tregun e sekretaria është profesionale. Profesionale. Është 2 vjeçare. Janë hapur degë profesionale. Në Elbasan ja ju nuk e di. Jo, pastaj janë 9-6. Si në, ja, me mesatare 9-6. Ata luan. Pra, ju nuk e dini, po për shkakun për këtë degë që u hap si vjet. Pa lajmërime, në Elbasan janë regjistruar mbi 50. Okay. Se, dhe, ka nevojë ose supozojmë nesër pas nesër, ku diun çfarë ka tregu më shumë, çfarë kërkon tregu më shumë dhe çfarë mund t'i ofrosh ti. Një sot kjo. Kam shtymin në fushën e teknologjisë së informacionit. Aty janë plot dhe kërkesat janë plot. Ndërkohë që këto degë do të vinë duke u rrudhur dhe kjo është e vërtet, kjo është një arsye. E dyta, arsye e dytë është që ti po të vjen duke u zvogëluar numri i nxënësve dhe i fëmijëve. Klasa me, kolektive nuk e po, me numrin e përgjithshëm popullsisë pastaj. Popullsisë. Dakor, po ne jemi fokusohemi tek sistemi arsimor. Tani jeni që të dy pedagoge dhe me goxha eksperiencë, natyrisht zoti Yzeri pak më të gjatë. Unë dua të kuptoj pse studentëve nuk i pëlqen arsimimi këtu. Arsimi shkolla e lartë, universiteti këtu. Po para se të më ktheni përgjigje, kemi 40 sekonda gjithsej, është një vajzë që ka shkuar në Çeki, pasi ka studiuar në Tiranë, në Elbasan, në Bukuresht dhe është aktualisht në Çeki. Është Dasara, na ka sjell një video të shumë të shkurtër se çfarë mendon ajo pse nuk i pëlqen këtu në krahasim me vende të tjera. Përshëndetje Reze Dielli nga Brno, Republika Çeke. Unë jam Desara, një studente Erasmus në masterin shkencor të administrim biznesit këtu në Masaryk University në Çeki. Kam provuar Universitetin e Elbasanit dhe të Tiranës, gjithashtu kam qenë pjesë e Universitetit Politeknik të Bukureshtit. Këtu infrastruktura dhe organizimi janë goxha më moderne, ndërkohë që në Shqipëri kërkohen ende mjetet minimale të të bërit mësim. Një krahasim tjetër që dua të bëj është se në Shqipëri studentët stimulohen për të mësuar përmendësh, ndërkohë që këtu i jepet një rëndësi dhe një peshë shumë e madhe pjesës së praktikës. Okej, ndaj me pika. Un kam këtu mësohet përmendësh. Kam një përvojë edhe personale, edhe dy fëmijët e mi kanë studiuar jashtë, edhe një mbesa ime
ka studuar për mjekësinë në Çeki. Tashi, përvoja që dha Bajza, mund të qëndrojë, ato janë pedagogjike, se mund të gjesh edhe gjëra që nuk shkojnë shumë edhe në arsim. Okay. Tashi, universiteti ynë që ta dim, duhet ta them edhe këtë. Universiteti shqiptar ka marrë një goditje të jashtëzakonshme në vitin 1990. Njëherë u shëmb modeli I vjetër, ai model që ishte, modeli I universitetit. Por pjesa më e madhe e dëmit u bë tek mendja e universitetit. Mos harrojmë që edhe shkolla komuniste kishte elitën e saj, borgjezin komuniste. Borgjezia komuniste është ajo borgjezi që ishte edhe nëpër universitete dhe nëpër institucione të tjera që ka bër hidrocentralet, ka bër urat, pra. Okay. Kjo pjesë u largua në mas dhe mbetën pa elitë. Pra u largua në mas nga universitetet. Dëmi tjetër që u dha. Duke qenë se u largua në mas, kjo bëri që edhe interesi publik për universitetin të bjerë, sepse modeli që shfaqe ose modeli që kërkonte shoqëria shqiptare në këtë periudhë ishte modeli pasurimit të shpejtë dhe me çdo kusht. Po, po, dakord. Dhe shoqëria u fokusua gjithë energjitë e saj i çoi tek biznesi. Dhe të bëhesh e biznesmen, bile edhe sot vazhdoj të rritet nëpër studio apo nëpër universitete, biznesmen që tregon që kam nisur me $100 dhe sot kam pesim dhe nuk thot se çfarë prodhon, vetëm se thot që kam para. Dhe pra modeli njeriu që ka para, që I bën të gjitha, kuptoni, joshi që gjithë I ladhet braktisin dhe profesionin. Dhe Shqipëria humbi modelin ideal. Universiteti vetë nuk prodhoi sukses. Universiteti prodhoi kriza vazhdimisht. Prodhoi skandale vazhdimisht. Dakord, kjo është në shkaluar. Po ti shikosh, universiteti... Çfarë I mungon sot? Sot universitetit I mungon, pikërisht kjo gjë, I mungon vizioni. I mungojnë njerëzit vizionar dhe idealist. Sot Shqipëria, jo vetëm universiteti, po sot Shqipëria nuk ka institucionet mendimit. Ska as akademi të shkencave, nuk ka as institucionet të tjera që të projektojnë fëmijën e së ardhme. Ti e di që problemi nuk është vetëm universiteti. Universiteti është një problem. Problemi në Shqipëri është shkolla. Shkolla në tërësi. Më thoni ju, çfarë fëmijë po rrisim ne? Cili është modeli fëmijës që po rrisim ne? I keni parë tekstet për ta mbyllur se më fal se jam ka marrë kohën edhe Erionit. Se gjërat që mendoj dhe unë. Lexova në një vend që një ushtrim që jepeshë fëmijës në klasë të tretë, një nga ato ushtrimet, I e pyese për noizin. Tashi, po. Pris... Mos se do ta bënim tep diskutimin. Jo, tashi më fal. Me një tjetër emision. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që hartuesit e teksteve, ata që bëjnë programet, këto do të thonë hartuesit e teksteve janë ca në pjesën më të madhe po them ca sharlatan që s'kan lidhje fare me dijen, po kanë lidhje vetëm me të mbushin xhepat. Jan po ata autor tekstesh, po ato shpibotuese që kanë 18 vjet që manipulojnë të gjithë ministrat. Është po ai autor teksti që bënte para disa vjetësh një tregim për një fëmijë të shtëpisë së fëmijës që vinte një nga Anglia e merrte në anije, hanin peshk dhe berë bashkë, ky fëmija dhe ky tregim ishte në klasën e tretë fillore, atë thano, kur ishte tek shekulli ma ka dhënë. Dhe po ky person që bën këto botime, është sot prap lider në tregun e botimeve. Ju I keni fëmijët e vegjël, keni për ta parë se me çfarë skandalesh do të ballafaqoheni. Pra, çfarë do të them me këtë? Me këtë do të them që shkolla shqiptare, modeli I shkollës shqiptare është lënë jashtë loje fare dhe është jashtë vëmendjes, sepse s'ka akademi, nuk ka institucione shkencore që të marrin në dorë këtë fat dhe për ta përmbyllur Macron bëri një nga premtimet më të mëdha para se të vinte president dhe tha modeli arsimit ose reforma që patën bërë para arsit e tij që donin ta bënin arsimin francez të ishin pjesën klasike dhe të fusin më shumë për shkakun po e them një gjë të reduktohesh latinishtja e vjetër dhe greqishtja dhe në vend të saj të shtohesh në orët e gjermanishtes dhe orët e tjera pra të rrudhësh leksionin klasik që ata kanë të shenjtë Macron premtoi jo ne nuk do të humbasim identitetin francez dhe sa erdhi këtë reformë hodhi poshtë dhe çoi shkollën atje ku ishte shkolla franceze që prodhon sukses më falni se u zgjat jo, dua dhe mendimin e Krisus natyrisht çfarë I mungon sot universitetit në Shqipëri ato që tha profesori qëndrojnë të gjitha përveç që unë mendoj që ka një përmirësim të jashtëzakonshëm të teksteve të fëmijëve. Ka problematika, pa diskutim, por që fëmijët sot kanë tekste shumë herë më të mira se ç'kan pas para 10 vjetësh, kjo është evidente. Absolutisht, ka një rezultat nga eksperjenca personale, ama për fëmijë të vegjël, thua, them për leximet fillestare, kur ti fillon si prindër I lexon fëmijës, kanë parë të merre me sy në libra jashtëshkollor. Jashtëshkollor. Më nëse ai po flet për pjesën e. Jo, edhe jashtëshkollor ka të bëjë shumë se çatunis. Un them që ti duhet të orientohesh më mirë, të pyesësh ata që marrin vesh, sepse janë prodhuar libra të jashtëzakonshëm për fëmijët. Mos të thot njëri, deri dje s'kishim, nuk kishim, vërtet. Sot ka mundësi shumë zgjedhje. Ka libra shumë. Faktën e, mund të zgjedhë. Dhe do të thotë edhe politika janë bërë në këtë drejtim, se nuk dua që të jem mohus. Madje edhe ajo çështja e arsimit profesional me mesatare 9-6, ku njerëzit në vend që të bëjnë një shkollë klasike, ka 3 vjetë ku diun edhe master shkencor që nuk ka për të hyrë në punë sa të jetë jeta, bëjnë një profesionale 2 vjet, marrin një diplomë,
hyn puna e diploma edhe ne si universitete kemi aplikuar dhe është mas shumë serioze, do vi duke u forcuar. Okay. Pra do vi duke u rritur. Sa më shumë krijohet ekspertiza, tani ajo që tha profesori qendron. Në Shqipëri mungon një vizion i arsim. Pyetja themelore është, për çfarë të studioj un? Un jam i student, për çfarë të studioj un kur ky kok gdhëja që kam në bank, pa mbaruar shkollën, është bërë drejtor diku. Për çfarë? Pse duhet të studioj un? Pra, ka rënë nevoja për të pasur arsim. Dhe po të shikosh, gjërat që bëhen në Shqipëri janë gjëra që nuk e ka përzein imagjinatën ose shkencën. Janë gjëra fare banale. Tendera, vjedhje, gjëra fare normale. Dhe aty nuk të nevojitet në një njëri me në një super shkollë. Si që ka gjithë bota, kudo që të shkosh. Atere, ka rënë dashuria për dije në totalitet, edhe me drejta profesori. Jo në 90-ën, po edhe sot e kësaj dite që flasin. Politika privilegjon njerëz kokbosha. Mirë, dakord, kjo është... Jo... Unë duhet pak më praktike, pak më në praktikë. Bajza tha, mungon praktika, tha. Të mësuarit për mëndësh. Pra, ato janë të sakta të gotës, sepse ato vinë nga përvojë. Qëndrojnë, ne vazhdojmë të mësojmë për mëndësh në universitetet? Po nuk ekziston i menduari kritik. Nuk ekziston, nuk ekziston, nuk ekziston. Thjesht është përpjekja ime e profesorit që ne përpiqemi ta ngjallë. Ja ta marr konkretisht. Më vin studentët. Përpiqem që ti vë në një interaktivitet, ti bëj të ndërveprojnë. I bëj pyetje, ore si e mendon këtë gjë? Ai re shikon kështu drejt syrit, nuk di të përgjigje. Nuk është mësuar të përgjigjet. Atëherë pse ndodh kjo? Po sepse është rraur që i vogël, që të më thonë mos fol. Me mungesën e të menduarit. Pra, është ai rasti i famshëm që kemi diskutuar, që kur tha fëmia që Gjinkalla bëri shumë, ky Milingona bëri shumë gabim që e la Gjinkallën të vdiste, jo në fyt fëmijës, edhe mësuesja dhe nxënësit, edhe bënin bullizëm me fëmijën, sepse nuk ekziston i menduari kritik. Pra nuk ekziston i menduari për te kornizës. Edhe ti shikoj edhe provimet që bëhen. Provime pika A, pika B, pika C, pika D. Janë të parafabrikuara. Nuk ekziston ideja që një fëmijë ta shohë ndryshe. Dhe ne dim shumë mirë që talentet, figurat e mëdhaja, gigantët e gjithë botës që kanë ndryshuar botën, kanë qenë njerëz që kanë menduar ndryshe. Ne kemi një skem, dole na skema e ëngre. Ktu edhe olimpiadat kur kontrollohen, pra olimpiadistët, pra mendjet më të mira të mendjeve që kemi ne, kontrollohen me skem. Do me thënë, ka një skem, se ke bërë si skema, digjesh. Dakor, për ta përmbyllur. Nuk ka dashuri për dijen, nuk ka investime për dijen. U premtua 5% nga buxheti, nga prodhimi i përgjithshëm bruto, është 2.49. Do të thonë ka 30 milionë euro më pak se viti i kaluar investime për arsimin. Ndërkohë, këtu shohim që harxhojnë para miliarda për plerat, miliarda për budallëqe, ndërkohë kur vjen puna për sepse arsimi nuk është një opsion. Arsimi është motori më i fuqishëm i zhvillimit të vendit, më i fuqishëm nga të gjithë. Sepse pa mendje nuk ecën përpara, kaq. Është thjesht. Shiko. Jo, për ta mbyllur, se s'kemi më kohë në dispozicion. Jo, s'kemi, kemi kaluar. Kemi të kaluar. Po tash për arsimin do flasim? Po, pafund. Për ta përmbyllur do thosha vetëm kaq që për fat keq, unë përmenda që në fillim fare të gjitha qeverit pas vitit 1990 në krye të dikastereve kanë zgjedhur të Ministrisë së Arsimit. Për fat keq, persona që nuk kanë pasur integritetin e duhur kulturor për të drejtuar këtë sektor. Po ju jap vetëm një shembull të vogël. Thash, ajo që mungon tek ne është modeli i shkollës. Ju e dini që bëjnë statistika ose bëjnë studime për të matur se çfarë vullimi do fusësh fëmijëve në kokë, që nga klasa e parë ne kemi studime të tilla deri në klasën e 12. Dhe për ta përmbyllur fare, ju e dini që akoma nuk kjo ministria që del atje, kolegë, domthonë drejtuesja e dikasterit më të rëndësishëm, nuk ka bërë akoma aktet në ligjore për të përcaktuar se si do të jepen gradat dhe titujt dhe ç'do të bëhet me doktoraturat. Ka një vit, a 2 vjet, a 3 vjet. Dhe kërkimi shkencor që në universitete, aktualisht, kërkimi shkencor ose fondet për kërkimi shkencor janë zero dhe është një rrëmuj më keq se çka qen para disa vjetësh. E mbylli me kritikën e profesor Yzerit. Shumë faleminderit. Faleminderit. Kënaqësi që ju dëgjova. Kalojmë më herë në publicitet. Falem.